ose komuniteti musliman, a ka qen i është ndjer i përjashtuar në këtë rast? Aspak. Okay. Aspak, sepse komuniteti musliman është një komunitet shumë i madh, nuk bëhet fjalë për kjo është thjesht një përjashtim ose më saktë një pjesë e vogël e komunitetit musliman, të pak natyre që ndodhen në Gjermani, sepse flasim për një komunitet musliman që këtu është që nga vitet 1950 me turqit si fillim e më pas me vendet e Jugosllavisë që janë shqiptarët e Kosovës ose më pas shqiptarët e të tjerë. Dhe nuk besoj që dikush është ndjer i përjashtuar, sigurisht një pjesë minimale ose një pjesë e vogël e atyre që vinë nga vendet të cilat lejojnë martesën pra me shumë gra deri në 7 gra. Por kjo është në një pjesë minimale të popullsisë që jeton në Gjermani. Pra po flasim për Gjermaninë dhe në Gjermani pjesa më e madhe janë musliman të cilët vinë, komuniteti musliman që vjen nga Turqia dhe zonat e Ballkanit të cilët nuk lejojnë gjithë. Nëse të pyes Rafael, ti je jurist me profesion, po edhe e zbaton këtë profesion atje, pra je në fushën e avokatis, apo je jurist në një kompani? Jam jurist në një kompani, pra nuk merrem. Thjesht e je ligjin sepse është pasioni. Okay, se doja të pyesja, a janë interesuar për shkak, janë interesuar shqiptarët për tashmë pas këtyre procedurave që janë lehtësuar, ndoshta për fillimin e një jete atje apo për të pyetur se cilat janë format më të lehta për të ndërtuar një jetë në Gjermani, për të marrë ndoshta dokumentat atje. Më shumë janë interesuar jo për këtë ligjin e nënshtetësisë, sepse është një ligj i cili është i tejzgjatur dhe kryesisht pjesa më e madhe të cilët janë të interesuar për nënshtetësinë kanë disi informacion, sepse i bie që kanë shumë vite në Gjermani, por janë interesuar shumë për ligjin për të drejtën e personave të kualifikuar për të ardhur në Gjermani e tjerë, i cili është më aktual dhe është më i rëndësishëm për shumicën e shqiptarëve ose bashkëdhjetarëve që kërkojnë të vinë. Po, patjetër, është shumë i lehtësuar sepse i jep të drejtën çdo personi të kualifikuar të vinë në Gjermani për të kërkuar një vend pune dhe është shumë e thjeshtë. Nëse një person vjen në Gjermani dhe kërkon këtu vendin e punës, nuk është si më parë që duhet të çonte një CV e tjerë dhe të shpresonte që t'i kthejë një përgjigje, dhe për më tepër i jepet e drejta që personat e kualifikuar të punojnë në çdo punë e cila cilësohet si e kualifikuar. Pra nuk është i detyruar të punojë në profesionin e tij si më parë. Ka kriter gjuhën apo nuk ka ndryshuar? Kriteri gjuhës gjermane. Jo, kriteri gjuhës kriteri gjuhës ka ndryshuar, pra nuk ka kriteri gjuhë. Kriteri gjuhës sigurisht do duhet, sepse nuk mund të punosh në Gjermani pa pasur asnjë nivel gjuhë. Mund tjetë ndoshta rastet rralla ku mund të punohet me anglishten, jam shumë dakord, por ja sugjeroj tjetë që të merren me gjuhën, sepse nuk është thjesht, sepse nuk ndodhet në kriteret dhe u bë thjesht për të arritur. Danke. Bitë shën. E kemi mësuar dhe ne ata. Rafael. Se nuk i duhen 3 vite për të mësuar gjuhën gjermane. Për thënë vërtetën, as nuk e kam në aspiratën time, sidomos një gjermanin. Është gjuhë vështirë. Sidomos gjermanin. Më duket shumë sfiduese për sidomos për shqiptarët. Femi, të vjen keq që ky ligj nuk është bërë më përpara, ke pritur 27 vite dhe tashmë mund të vi dikush që thjesht për 5 vite të marr pasaportën. Dhe ka qenë martuar me që në 2006 me partnerë gjermane. Ah, me partnerë gjermane.